në letrën e urimit që i ka nisur Albin Kurtit si kryeministër i Kosovës. Presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan dalet të çështja ambasadës së Kosovës në Jeruzalem. Nga ana tjetër, pasi që e di se edhe ju keni gjithashtu shqetësime në lidhje me çështjen e ambasadës së Kosovës, hapja e së cilës është njoftuar se është bërë në Jeruzalem. Mendoj si do ishte e dobishme për qeverinë tuaj të rishikonte këtë çështje brenda kornizës së rezolutave përkatëse të OKB dhe të drejtës ndërkombëtare. Kjo nuk është hera e parë që presidenti turk i përmend këtë çështje Kurtit, pasi edhe me shpallin e fitores së LVV-s, ai ka kërkuar rishikimin e saj. Në një takim të zhvilluar me ambasadorin e Turqisë Çagris Akar në Prishtinë, Kurti ka përmendur se kjo çështje do të rishikohet. Megjithatë, më 14 mars është hapur edhe zyrtarisht ambasada e Kosovës në Izrael me selinë në Jeruzalem. Lidhur me detyrën e tij të re si kryeminister, Kurti ka marrë urime edhe nga Kancelarja e Gjermanisë Angela Merkel. Ju dhe qeveria juaj keni punë sfiduese përpara, në të cilat vendi juaj mund të gjejë mbështetje të Gjermanisë si një partner. Më pas ajo i ka kujtuar edhe rëndësinë e dialogut me Serbinë. Dialogu me Serbinë për normalizimin ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian gjithashtu kërkon vëmendjen tuaj. Suksesi në këtë fusha do të jetë çelës për të konkretizuar perspektivën evropiane të vendit tuaj. Kurti ka zhvilluar edhe një bisedë telefonike me kancelaren, ku diskutuan edhe për pandeminë e COVID-19.